Nuk e shërë. Big Fabio. Të sfidon garazhdin. O një gjeta, po ku je mër burri dheut? Gjallë që nga ky kozaku. Gjallë, gjallë, qa bone? Mirë, që të bu, o kesh më. Ka, e, o, o kozak, me që ke ditë linjen, me që ke ditë linjen, do të bim tre nga ato bythshira që i kenë live të këcajnë për ty sonte. A ke ditë linjë, o kozak? A shef si me rëpë e kam të dinë. A shef si më ka së më vetë, Fabio? Ra. 33, o Fabio. Vajte 33, rrite. 33 derra. Ti të kle, u rrit qeni. 33 euro të Fabio. Ula që jetë tigër. Po çuna, po ej, mos e leo Bellar. Ka ardhë dhe Sami Dubai, o kos, thot, qa ka, ditëlinjën ky kozaku, qa don, thot, Po, ka hap librin e intriga. Baca. Si je zoti fshatar. E mora foton që do bëj sot, tatuazh bacën. Oh, Elvira. Po, tatuazhin ti. Nesër i ke bëj, pas e kam pas datëlindjen o Fabio. E, ki thonë fjalën sy të mije, te temën e O, jam betu mër, kam për ta bë Semi Dubai, në vlla. I thash, a do të vinë Dubai, ta bëj atje live. Ti jesh edhe ti prezent kur ta bëj fytyrën tonë. Po Pablo, ku je fshatar? Tani pres përgjigjen nga Semi, ça do thotë. Ku je motra? E meriton ta ketë, ta Po, bëjmë vlla, Semin në burr. Të kam dhënë unë afat të deri të premten ta bësh. O vlla, e ka është Ta kam është dhënë mbaruar unë i afat. mua. O Fabio, e meriton Semi ta bëjmë. Pusho ti, e o Pablo, që s'vjet e loja me datë 15 Më i famshmi botës, të bë Semi Dubai, Burri, gjithë burri, jetën do të burri, majë të Sem, dashur. rëp të shtëpisë. Gjithë jetën. Ta pus pak Dhe mbrapa Pablo, 50 vjetëve do jesh këtur. Me që Tu ke të nxjerr, tu tregu histori Baje se jetës fjalën. nuk i dihet. Testa Sot jena. fortuna. O Fabio, e di ç'a i them Semit. Jetës Ah. nuk i dihet. Sot jemi, nesër si jemi rëp. Tën jetën kam për ta përmend Semi, kam në çdo vend. Kur ta Po e nxjerr Genci, e tatuazhin. kena O Fabio, e kena Bellaren, Fabio, e kena o Fabio Bellaren, tani ti shive në cen. Me datë 15 e kena Fabio aty, o brudi. O Bellaren, o Bablok, shumë Mos shumë qani shumë faleminderit. hallin e Fabios. Hajde, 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 hajde. Nga kesh, kalojmë tjetër sistem, kalojmë Eri, cen. Eri, Eri është tu ta thonë konfidenca për shef Ergeci. O vlla, qa bën Mos, mirë je. ma merr një lojë, më po se kena dhe datëlindjen apo. Mytje më shit kozakun, mytje. Po qa Po, myte je që kam, po, na qetë, sot që kam rrafë datëlindjen e e meritoj të fitoj herë. Se merito të fitosh edhe pse ke ditëlinjën. E Edhe i shino kos, respekt o çuna. Le të fitojnë ai lojë se ka ditë. Sonte im A, si lojë se lojë. Në rëp shtëpie sot 33 O, derra. lirë. Se lo as i lojë, veç po erdhi Ja Sami qip shara Dubai. në 33 vjeç që je. Dy fëmijë ke, qa do ma vlla, qa do ma nga jeta ti. Në rëp shtëpie, veç Zoti që mi ka falë, shta dy kalamaj nënë motër Qa pra qa do ma nga jeta Dy ti, çuna, ke o vllai. Se ke Me familje rëp ke. shtëpie pasuri e madhe shumë. Mi, Edhe i shino, Mirë, faleminderit, faleminderit. Edhe i shi, o Pablo, trut Zoti familje. Atë kam follow, E këtu, i lira. shino, në respekt. Atë kam Me- follow me- këtu Pablo. Më bë follow se Elvira çka kam merë sa të ma rrirë. shumë doreza. Mashallah, thank Po çuna gjuni në gjë në erdyshe, po E, o marrim çuna, kush, Kush gjë Pablo, është se gjujnë çunat për datëlindje, që ta pi god me ex për Pablon. Mega O, lux. Elvir. Ta pi vetëm alkool, o një qeta. Ta gëzosh dhe ti o Futi, Fabio. Jepi, davaj. O Fabio, o Fabio, arsyeja që ja kam ik blokun kozakut ki qenë ti, o vlla. Tjetra, vjen tjetra rëp. Që Shumë ta respekt gjysh. o Fabio. Vetëm me ex o Fabio, me rëp shi, do Po pi një dy gjoja shish. qa po thot kesh ma njerëz. Arsyeja që ta kam ik blokun, të ka hy Fabio ndërmjet e ta kam ik për Me hapë. rëp shpije edhe un kam hyrë ndërmjet për ty te Fabio. Pyete Fabio nuk i hy- sa mirë. nuk Ja, i- ja ku e ke prezent më vdekshin rëp. Se i sa i kam pas thënë në Fabio, se në Fabio është s'ka djalë më të mirë, po kur nxehet Do rëp. të Ergeci u bo që dhe ishin. A kupton, po, kur e gjesha në jemi në i valë të mirë, i thosha për herë për ty. Ja ku e ke prezent, për kokë kalamajve Mu në qoftë se të re. Mu veç i fjalë më ka thonë, heqja blokun Kur s'ka kozit- thënë gjë ty? Pa, sa është të thënë. Heqja blokun kozit ka thonë se e kena tonin, të kam thonë si sinjor si, si urdhëro. Po, ma, po, unë kam qenë në gjendje shoku. Që flet në herë pa lidhje, kozak flet për zotin. Po, po, Fabio, po në gjendje të Po të mjerueshme. nxjerrin njerëzit jashtë vete, po mos dilo vlla, se më ngju njerëzit shumë në internet duhet mu. Po, jo, E ke por, po, parasysh. po, Unë e s'ka kam po. kalu, o vlla, unë e kam kalu vetë këtë situatë, e ke parasysh deri diku të kuptoj unë se që njerëzit me fol në herë keq, që të thonë lloj-lloj mënyre, ta thonë një muhabet e të bëjnë o vlla, me dal në vete, po duhet me majt veten se është gabim rë. Si është duhet me e majt veten, o vlla, po jo ma Fabio vetëm kur pije dhe jesim, o po. My brother. Dëgjoj pak. Nga momenti që tjetri nuk të kap kurrë n'gojë, nuk ka thënë as gjysë fjale, as të keqe, as të mirë, as të bjem qa vlla. Hiqi këta gjanat, hiqi. Lere ça thonë njerëzit, o vlla, ça thot njani, ça thot tjetri. Kemi ra gjithë viktimë në internet. E kupton? A, mër Fabio Dushku, si janë njerëzit, o vlla, njerëzit janë. Dersa do, dersa rri këtu vlla. E, po si ka mundësi mër të një qeta që është, që janë njerëzit kaq të poshtër, më vlla. Kam pa njerëz të poshtër, po çam kanë pa syt, më vlla, që jam, O vlla, edhe unë kam Po që jam, qenë mram, modre. edhe unë kam qenë mram top, kam hyrë në live në orën 4 të mëngjesit, po s'kam dalë tu marrë me njerëz. Par cash money e burr po varet si e ke pijen më burr se të varet ça pije ke më burr Po se jo, pa Pa kesh jo, kavat jo, ky se- o kesh kavat. E, e, po varet e burr unë varet ça pije Ergeci ke, ke thot u pije bë që fle shumë gjumë vjeç, burr. Po shok unë kur Ergeci. pije s'di ça them o vlla. O vlla, kam ardhi ditë o Fabio në shtëpi, kisha pi. Më vdek familja, nuk e maja men si kisha ardhë në shtëpi, për kokë kalamajve, or nuk dija gjë fare. Or fare, vetëm kam hap, e di ça kam thënë o kesh, fjalë të parë. Ama ki Aman, pa Dudën, thot Ergeci, thuj Kozi. Qin dud, bablok? A, dudën! Dudën e kena byrazer, o Ergeci, ro. Se, a e një veri këtë Në dudën? Tiranë eri, o bro, qytet. O ero, o bablok, rob të eri na ka respektu, shumë Tropojano djalë i është, mirë po ai në Ergeci. Tiranë o rrit. Ja rujt zoti familjen, bravo eri, e djalë E kam bablok. kushëri, thot. Pash zotin a ke kushuri dudën, mër. Normal, Po Tropojano. çuna a, nuk Tropo- o duda Double G Army, o vlla, o dud ti- shoku jon, o vlla. Edhe Ta Dudën rëp Double të o G era, Army kam e kena shumë shok shok. dudën e rëp. Me Edhe rëp Double shpije G pyte, Army Dudën po e er, kena shok. pyte dudën për mu se qa ka për të thënë. Vetëm pyte, rëp. E kam pyra shumë dudën, a djali mirë. E rëp të shtëpis Po, kam mër, nejt te- shumë edhe. Po mër te plaza, thot 24 Te plaza, rëp, të zvalo. Është bablok duda, rëp të mund. Qa nga klienti rregull, ta? Jo, më rri atje, a kupton? Rri A lu, o vlla, po po të rrish në kazino do lu. Po edhe lozin e bursis lozin me net në kazino e mos me loz. Lozin e lozin çunat. Edhe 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 Dudën e kena shok. O vlla, dikush më ka fali herë Fabio që më ka bë përshtypje. Tu loz kazino i ditë më fali shok. I shoku kesh manit me rëp shtëpie. Më tha mu, po kishte shumë lega i çuni, po nuk ja di emrin. Rëp. Më tha mu, vetëm se e shoku kesh manit, na më tha mu pije i dhurati, thash unë, jo më vllajse, ma ku do më erdhi, thash unë çfarë të thënë burr se erdhi zorrë burr. Po e pa që ishin të ato lek që ja rëp. E pa shu herë. A kupton tha mu, jo, jo, një, dy, tre herë unë, o bro, meri, meri, dhe mi dha me zorë, më ftek fare. E nis më duket e ka emin ai çuni. Ernis. A lu, Çaj, prapë, çaj mi ka dhënë lekët, nuk e harroj o dak. A lu Blackjack, prapë, herë. a lu Shia prapë. modrën dhe dhe është ndodh. Më tha O, mu si je? Ka lu prapë, ore. Po jo më po shkosha në herë te plaza Apo me atëherë rast. losha në herë blackjack o burr. Me ratë të dy herë në javë. Po jo më jo, jo se s'shkoj ka kohë. Jo më shkosha atëherë në herë. Ernisin, Ernisin e kam shok fëmijëri, o bro, jam rrit me ta. Me rëp shtëpie mi pat fal një 1800 euro, du pat habitur. Po i thash një 3-4 euro Fabio, nuk i A, du vlla. a e shef, a e shef vetëm për çto gjona duhet me të ranë men cash money, jo si ta them këtu për më shumë. Duhet me Po të ranë bisha, men unë cash thjesht money. më kujtohet për hera i I çunit kam se më ka bërë shok, përshtypje. Unë e vet hallëgji jam, po ty ja nis të që ky si e kam dritare, tu maru të kush dush ti i kam shok me bole katrore të mëdhaja. Unë vet hallëgji jam. Tani mos e s'ka lidhje Edhe se shok, s'ka ja. hallëgji si e më burr se që e pa bukë se i shive rëp hallëgji. Jo, A jemi hallëgji ne, jemi Hallëgji jemi të gjithë jena për. hallëgji, a kupto, por shok ti kena bole shula, kudo në për Nuk botë. hap, nuk hapim i bythësh. Po pse E do kupto, hapi? edhe shoqet i kena ashtu, viva la bidoni, thot Pablo. Bravo. Viva la I bidon. kena qi modrin, i kena djeg miliona euro, i kena bë ty. Ta më të ke djeg Fabio Dushkur, nuk di. Lere vlla se nuk llogaritën as kalamajt e kalamajve nuk do doshin me punu. E rob shpije sa më vetëm unë e di o ti keshmoni se unë me Fabion kam fol shumë. Priti rob. sekond kozak. Na rap shi vetëm unë e di sa mund të ketë djeg ti. O user, ti shifsha ata në rëp. Një ton, o Fabio, e ke djeg ti. E tanë shokëve. Po leje pa blok mos rritu sha o keshmoni. Po leje se jam tu Po sha. jo, unë ma jam- se erdhi njëri më Ti shau goda shok. e rritu bë si gangster. Se po dhe po sha ke ti. Po rri burr pse na sha. Le bëj Jam më bë bet. çuni mirë o Pavlo. E, thot Kam njëra, Fabio, po nuk- Vjen njëna këto thotë, po prit o kozak, vjen njëna këto. Jo, jo, e ka lënë me rob shpije se e njohën direkt. Një sekond, o kozak, vjen njëna këtu thotë duk kar, shko në Afrikë o zemra. Po le ma bu qa muhabeti bo, Cash Money. Ne të bë muhabet burrash ti ishi motrë. Po mirë mo t'i tregojmë. E, er, Ernesi është shoku ngusht i Nojzit. Me rob shpia i çuni e daku mi ka dhanë, nuk e harrojnë, kazino rob. Me rob shpia ka 5 vjet që mi ka dhanë lekët, o Fabio edhe më kujtohet. Rob. Para 5 vjetëve. Tu los, kisha lënë një ca lek më rob. Më tha mu si e, i thash kam lënë më burrë, i thash si me qenë këtu, ja qifsha rob. Më tha mu na këto. I thash unë jo më vëlla ça thu. Edhe mi dha me zor me rob shpije. Thash pastaj kur ish kur kur, kur tentoj 3-4 herë thash Shok i mirë, shok i mirë. A kupton o Fabio, tu tentu një 3-4 herë e pash i dhe i pash dhe çipsat një herë kështu tani ato i shin që kë. Kur ke çfarë për kot? Ernisi o çuna Ernisi. Ai dash ai lesh më i marr. Ernisi e ka G G Julis. G Julis. Jo, jo, po kishte leka ja i loste 5000 euro i dorë o vllai. Ernisi shetora, Rolex a gjona është. Vlla për herë të fundit kam qenë duke bërë reklamë Fabio. Kur pra ka qenë për herë të fundit që i ke luajtur? Para dy muajsh. Sa rren mor Për kokë çunit para dy muajsh, pas rren. Pra zbritja i çik se një 20 ditë ka si e ka të bërë. Po tani unë them dy muaj, s'mund të ketë dy muaj, mund të ketë një muaj e 23 ditë. A kupton? Po para 20 ditë që i konte ajo imperiali si të kena po live. Jo para 20 ditë që ka i muj e ca më që shirë. Po, po ulja i çiko. Po që pra aty pa, edhe s'kam qenë më dhe kam qenë live duke lozë, duke bërë marketing. Duke bërë marketing. Ma mirë, ma mirë pi. Tani kam, ej, o Fabio, kam lidh kontratë, o Fabio, do zoti po. mall, kam e mpa zoti. Do shkëm. Me stejkun. Çfarë është stejku? Kazinoja më e fortë në botë. E ka dhe në Shqipëri? Është në gjithë botën më vlla, nuk është në Shqipëri, është online, është online, është online, vlla. Stake. Stake. Kam bë kontratë me ata. Vlla, me bixhoz u ban, u ban beton, u ban 4 vjet që nuk luaj si lloj O vlla, kjo është o Fabio, unë do los për shembull online. Esterina. Po los të sot ai Getinjo ti Cash Money. Getinjo po los të live për kokë familjes në Kick. Kam bë kontratë o Fabio me të. Për zotin vajta 4 vjet. 50.000 euro në muj me loz o Fabio. Po tani Ergeci thot kena abonim aty. Si o stej, o Ergeci, aman o vllai, a do regjistrohesh te linku im o vlla. Të lutem bro. Aman o bro. Aman se je bilioner. Elvir. Minimal çuna mos loni bixhoz. Elvira, ki marrë në i dorez, rujqat, e, o çuna, ari erë krejt Leku nuk lozet me leku me bitcoin, lozet me kështu me depozita në bankë e gjona. A, man, qesh, Ergeci, e, o çuna. Kush është enigma, rë? O, o, o çuna, enigma. S'na erdi në i luan për datëlindje, për. Enigmën e di ti mirë kush është. Kush është? E, sa mirë që e din ti. Ka pjellë sa me zi të kalon ty rreth e rreth kokës. Jo, jo, se për fund ka, ka shumë enigmë në qarkullim. Ja, ma se e din ky, vetëm një enigmë. Se edhe ky ka enigmë. I, i enigmë i shkon atij, o, o, o intrigant. O, kesh, Edhe unë jam enigma, o vlla. Po e ti e di si edhe ti enigma, po vetëm një unë ndroja, unë ndroja ato kode. O Fabio, për ty e vllai, ta gëzosh pa blok. Ta gëzosh. Mirë vlla dhe 100 vjeç. Ishin jo, por shkonja 80 janë rregull, tjerë. E, e, shi, shi, shi vetë qa ndodhi, qa, qa lypës i mirë që është. Sa hyn një enigma, tha si s'na erdhi Luan për datëlindje. Po jemër kam për ta marrë unë i Luan se jam të O, çuna, meritoi Luan. E meritoi Luan, e vërtet. O çuna, kre, krejt follow, krejt follow. E mirë, mirë, thot Pablo. Krejt ma bëni follow, të shkojmë 16.500. Na duhet për këtë loja madhe, o çuna. Gjuja një ujk. Jo, se do vi Big Man-i, rëp. Jo, më jo se na ka gjujt Pablo, do, do vi Big Man-i, Pablo. Do na gjuj në TikTok univers, rëp. Big Man e djalë që është në Amerikë. Po. Rëp të motra që ai për herë më ka respektu, edhe i ka respektu të gjithë. Pa shumë çuna na kanë respektu këtu, rëp, që na me u qarë. O Elvir, bravo Elvir. Po, majstor. Rëp edhe Fabio, nuk dihet se sa mund të ketë gjujt mush ky Fabio, për kokë familjes o Cash Money. I ke Allah vlla. O, Rëp shumë ka gjujt. Nënë e motrë më ka gjujt shumë lek. Roli Edhe në Lopez, fillimet e faleminderit, TikTokut, po. që ku e dishin njerëzit që atëherë kanë qenë shtrenjtë o Gjithë Fabio kena këto dhuratat. gjujtë. Shqiptarë. Ka pas Luana atëherë vlla, s'ka pas Pablo Luana thot qa qarkullim. mi gjujt o Fabio. Kush A vlla? thot? Pablo Gjuj, thot qa gjuj mi një gjujt. ujk o, o Pablo. O, o gjigj më i Qa madh. Fabio? Ishte një lloj ujk o Fabio, po shumë i shtrenjtër. Ja, Dalë një opsion ujku. O la me, o, o, I o, zirë. Në New York City, o Pablo. Nuk e di sa ishte ai. Shumë faleminderit o gjikat. Gjoba direkt. Erdhi Pablo, gjo bra pra. Gjuja Pablo një ujk, gjuj. Ja, se gjujti, gjujti, gjujti Pablo. O O Diego Pablo, Maradona, le, faleminderit. O çuna, kush na bëj Te follow? gjujti, Dhe ja gjujti përmend- Pablo të ujkun. Dhe ja Isha përmend lashe qa emrin, ujk, kush or. na bëj follow çu. Kisha Ujk. lashi qarë ujk. Ujk Egjipti. rë. Bravo Pablo. Bravo Pablo, bravo, respekt, ta rrit Zoti familjen. Kush na bëj follow që jeni këtu, dhe ja përmendim emrin që më duhen me datë 5 maj. Po çuna më bëni pak follow account e ri. O Fabio, atë kam follow këtu vlla. Po les ke Po. që ndo mu se... Po jo, më të bona Ta follow. mbaj, ta mbyll prap. Po s'ke hy, ma pse s'ke hy çik live e burr? Po qa 07. Po jo vlla, bëni mua bet me Nikola, çuna. Ja, Nikola, ma, Nikola vlla. Po Machiavelli. jo ma burr ti mos ti mos e User, përzi me one of njerëz one. tjerë, me çunat që bën mua bet. Ja, e Kalo shumë kohën. shumë drejt. Po kalo kohën, o burr. Keshi për qefjem. Po të kam pa një dy tre herë të keshër. Kuksian. Ke po, për dje mua kam zbrit TikTokun, se e kam pas fshinjë. Jo, të kam Rob pa të edhe një herë para një Po, i muaj. Edi Marina. O, unë e thirri të nërë t'i them arrim Po e pak. di, e di se e kam pa ndritare aty. 007. Ta bona për shef me thonë drejtin jo për loj. Gjigj Merimonga. Faleminderit o 007. Shumë Ai faleminderit. Gjigj Merimanga na ka shaj do kesh mani për herë O, valla me Kozak, komente. që ku A, jam fa. largu nga TikToku fle gjumë Ka sha Gjigj Merimonga ty? Flera atë, Fabio. Po qa thuhem që është katru sistemi nervor valla. Ka sha s'tu kur. Dhe Gjigj njeriu. Merimonga bro. Gjigj Merimonga. Mos duroj t'janë në herë mirë. veten time o vlla. Po s'ke faje vllai. Kam se si me myt në herë veten time se ta kisha myt. Qa Fabio? Ja, të shoh. Gjigj Merimonga djali mirë o kozak, nuk e di Po na tek shta me familja më ka Gjigj shajt pa i bo asnjë gjë. Më ka shajt Është e vlla, se tjetër, s'ta thot, ma ka Po kopju nuk emrin, zihem o në herë shok. me rrobat e mia. A është me niveler? O është nivel 26, thot është Ai, tjetër ma ka bravo, i njëjti, ai më ka shajt. Thot ma ka kopju emrin, thot, nuk shan Gjigj Merimonga. Rrap që ai është pasha kokën e familjes me, me nivel 26. Kur Nuk bre, sha. ai dje kaloi nivel Mrom, mrom ka 26. shajtër, mrom ka shajt, me rëp shtëpie. Edhe ai është me nivel 26, thot, po s'jam unë. Nuk e di për. Po sa është o vlla njëri? Qofse si e ti më fal ma bo Allah. Pse do e shaj unë atë o shok, thot se njof. U Alvir! Nuk e njof fare, thot, çfarë arsye kam ta shaj. Më fal o vllai. Kesh ma mani se bo. vetëm nuk ka bis live atë ditë. O Kozak, hajde çik jepi support keshit. Po ma burr. Sa veta do kapim live, nuk e di o na Po që. bishe, po kur do o, o Fabio ka që kur e Ergeci njoh është- këtë ti Fabio, këtë keshmani, që kur e njoh, më ka thënë do t'japi drek në currila, E pse shkoj? edhe po s'ma ka dhënë më. Më Ha, tha o mu, vlla, shkova me i thënë i ditë, i thash unë do vi o vlla, i thash po unë du verë, nuk du unë krudo. E më tha mu, jo tha verë s'ka, tha vetëm thash e Tani thjesht. ti shko se çat çeras keshi është punë për keshi. Tani o kesh, atë vi nesër, po mos na rrif njëre. Ja qifsha për sort të presin në besë kur po të hajde ke shtëpia. Jo, na kapin e rrafin, që t'i bëjmë? Jo, rob, s'të rref kush, rroje. Atë vi nesër o keshër. Në Currila, hajde mërë kur dush. O vllai, te lokali nojtë më të zinë, si hajmë një Po sushi. qa ne. do të nojzi ti o vlla, Qa vetëm do Po të pëlqen ai nojzi, o. lokali se i bë sushi shumë të mira nojzi. A Tek, qa e, jeti, a tek qa kjo- jeti, qa jeti. Me rëp shtëpie kam shku, kam kam marrë sushi dhe kam pi verë atje, i bë të mira. rëp. Ky- Pyet e ky- keshër. ky- Janë të mirë për për këto ky- gjërat e ky- detit janë mretat atje në Më Durrës. merre këtë burrin në telefon se ky ti rregullo punë, se ti ka rregullu të herë. O Fabio, a të shkoj pra Fabio? Mbes tate. Këtë mohabet e diskutojmë privat jo. Okej. Do Po të pse marrim mbes privat. keshi të nuk shkore? Po Keshi s'ka shumë autoritet o Fabio. Po, Kush kush s'ka autoritet? Ka aq autoritet sa të vinë njerëz nga Ka da ja, ka 5000 euro të thonë nga këto lekë jam shumë i Keshi. Po autoritet të lartë da ja, po Fabio që Bir nënë o kozak bro që kam autoritet aq të lartë o bro sa me Jo, po nuk ke autoritetin, e kupton tani s'mund t'i thosh ty do të për shembull Noizit ose më vllai, se as unë s'mund t'i them dot i shokut tim që është më i madh se mu në punë gjona me i thon i gjë që a kupton ashtu, se Po s'mund me ja thon Pablo. Po jep shok të vet, o mos ja fut dhe ti kot tani. Mirë, ashtu. E di deri deri ku shko muhabeti, e di deri ku ku flet, e di deri ku Paktën po ëngra dru në kesh, ta ndajmë 50 me 50. A, po, Ti s'ke nevojë me shku te Zinci, o vlla, ka lokale sa dush në Durrës. Jo, jo, atë du me shkon me, ha, sushi. O kesh, qa strategjie ka është për të ka strategji të vjetër ky. Ka s- a Më pëlqejnë ato sushit atje. E ka pas emrin ajo disco kur isha atëherë me mu, si erdha të mora atë tavolinë atë Te shku të ke musi. kavalerë. As, as pas kam autoritet? Pa, më se për shaka, po jam se du më të gasmu. Po jam më për Noizin e kena bërë azerin tonë. O, o kesh se i bë vetë ta filmat ky, e ke parasysh. Do më arrit në vend tjetër. Është të rëndu kesh, ja me Do me fut dhe Jo, do ma me kush fut ka dhe pidh Anso. motra me rëndu keshin, me ju shifsha, pra. Sa t'jet me, sa t'jet me na qetën këtu të më thoj që Po do. non, motër nuk të rëndoj kurrë edhe pa një qetën, se s'je çun për të rëndur. Ja, Po o, ti je burr, mos shumë ta për të rëndu, po, burr, po ti si je djalë, ti je djalë i mirë. Rob të kozak keshi është më i miri. Rëp të motra, kur s'ka shanë njonin, kur s'ka bën një gjë dhe kur i kanë rënë qaf me rëp shtëpie. Duhet duhet mi Ta pa. boj sy qorri i vesh shurdhër. Se me shaj të Fabio këtu lloj lloj legeni dele çao Fabio. E qa thot Pavlo, do do mu bë o të re. Është o të re kozaku. O të re, unë kam qenë o bish edhe pa qenë atje Deng fare. Zhavar. Deri këtu, rretullim, të ja qi motrën me shpatlla, tu e nxjerr zhavorin kështu. Tu Pa, dal zhavori, vetëm A qa cifla, o të cifla, re në na. qefet, po se tregohet e deri një farë moment. o Elvir, sa doreza kena. Ama men atëherë, Fabio, kur e ngjosha Noizin, më qa kam pasesh atëherë. Bo, bo, më jepshin blok të gjithë, o shoku. A, qa kam vujtun për atë Noizin, më kesh moni. Kush, kush Se, bën në kjo blok, është e çunat e vërtetë, lagjes? kjo A, është e Fabio, vërtetë, thujt o kesh që vërtetën. O, Me Fabio, rob thujt shtëpie, vërtetën. O, o kesh, kjo është e vërtetë që atë them. Sa kam vujtun Ka- për ka Noizin, vujtur o birë, shketë. gjithë kundra. E, nuk, nuk e diskutoj. Vetëm se e ngjoja, e ngjoja me kufje, o budall. Të nejt me gjuna, me kufje. E rëmë gjie. Nuk Po besoj. kesh janë të vërteta këto gjë që thonë beton. S'besoj gjuna atë. Ti ja Në po, me ti motë ja po, shumë merë inati, i thosha o vlla. E di që e kam pas thënë çunave për Noizin, krejtve. O vlla, e du Noizin, por o vlla dhe pa qenë i famshëm, për kokë kalamajve. Më ka pas pëlqy për herë Noizi, Pablo. Unë, unë, mu kush më njeh që kalama, e di që unë kam qenë i fiksu me Noizin. E, ti dhe nëj fjalë që thu tani, thu për inatit nga që s'ta varë. Po i nga i nati, mos e s'më ka thirra si herë kam thënë, asi ta rregulloj. A shiko, no kesh. A kështu do ke ti? Me të mira s'merr ke veshti, hajtë po marri me të këqija. ja me të këqija, ja, po. Rëp të shtëpisë, o Fabio, Noizi ka qenë në fëmijërinë tonë, o vllai, me me thënë të vërtetën ka qenë Ja mretë pa Pablo. gjet, thot njoni, ja pa gjet Arkimedi kongën e Noizit Facebook, kozakut e pa të bo blok për i të lagje. O bisha, disa herë më kanë, i kanë pas ngel hatri njerëzve për mu. Ja marr Arkimedi, s'ka se, s'më ka pas thënë herë në i gjobu, se unë i thosha që më pëlqen o vllai, më rëp shtëpie. E ngjoj o vllai, më pëlqen. Po nuk është se unë rri me atë. Ka ardhë Sami o kozak, thot, a, kjo, a ka ditëlinjën kozaku sonta? Po të vite Sami më rëp shtëpie. Unë kam për ta bërë tatuazh Semin, jo për lek as për asgjë gjë. Thjesht ta Ore, këtu kujtoj. të shkruaj, të Po shok, Sem, Sami jeta në është, nuk i 50. dihet. Sot jena, nesër s'jena, unë tan jetën kam e të pas shtu. E kam Po për vlla, përmend, do bani them shiky këtë burr, fjalë, shtu o bani burr. tatuazhin Zama! për taj fol. Ha? Po kam për ta bërë. Shkruaj, shkruaj, Për kokë dy çunave, o Fabio kam për ta bë. Për Ti kokë bëj djalë. herë, vlla, pastaj. Po s'të rrej më Fabio, kur them unë edhe Edhe, edhe bëje edhe sa të vjej të live tak i ul bluzën, thuj ja ku të kam, thuj. Tamam, tha. Kam për ta bë atë bablok. Duhet, duhet se e mirë. Është. Samantha, we need some gloves on the 15. E meriton ta bësh. Me sa Luana bë tatuazhin, thot Pablo, më bë Po tatuazhin. bishe, po nuk jam tu e bë për Luana, mos është tu më gjujt fare Luana, Semi, mu më ka bë ca gjëra tjera, bishe. A kupton? Edhe A, prandaj kam mune, për ta bërë. a jem private, a mund të ne i thush për shembull? Bishe, janë ca gjëra që s'tregohen, nuk doja që t'i tregoj. E dim Me vetëm kështu unë me- edhe ai. Illuminati kështu është, nuk i tregon sekretet. Asja E jeni- qira. e jeni Vetëm të unë dhe ai dhe A jeni Ai të, tjetër. të Illuminatit apo ju dy, a? Jo, jo, unë po, po ai nuk e di. Okej. Unë jam tip, si- jo, unë unë nuk thash jam iluminat, thash jam si iluminati. I, thot Pablo, Illuminati. Jam, jam. Që gjas me mbaj sekrete. Edhe një sekret që ma thot dikush, ja shifsha rëp në pidh me e di se ma vrasin tënë familjen i them vritën edhe sekretin se tregoj. Para një një viti gjys dy vjeç thotë unë jam si Noizy o bablok, jam Illuminati. Tash ka ndryshu dhe jam Bish. vet. O, erdhi firja. Ata fusin pak firje në Fabio. Fut. Ate na rris pak audiencën, o firje. Hajde, erdhi Fadroma, më vdekshin, si si është. O koza, ke datlindjen. Po, o donër. Erdhi Fadroma, o Fadrom, hymur o datlindjen, o Fadrom. Nuk i tras më firje, Fadroma. erdhi. O Fadrom. U bëfshi qina zemra. O trujt zoti, o don, o bablo. Edhe qina, ko zoti, më ta rujt zoti dhe ty familjen. Nuk vje Share, Fadroma. çuna, share, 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 Samantha. Nuk ta jep thank you. audiencë Fadroma, ro, të Fabio. Much love, Samantha. Më bëni Se pak ka follow, punë. o çuna. Fadroma. Ku është Fadroma? E meriton, ej, me rëp shtëpie. O, Pablo! O, o kesha, ti thonë Noizy ti bëj video të uroje për të linjë? Ti e di o bablok, ti i ki Si gjona. qesh buza. Noizy në dishe kam për ta bon shok me kalimin e kohës, po kur të më bëj shok Noizy me rëp shtëpie, edhe kesh manin s'kam për ta vënë para me, në në motër. Do thot ti e bablok edhe s'ka njeri. Bëhet xhelos kesh, i gzar, i vjen tullës. ro. I kem mjell flokët tani. Ore Lan Shaba, qa bone? Kam flok ma shumë se ti tash o kozak, kjo është problemi. Ma men, mër Fabio, e luqam, e merte për keq, i thosha hiqe në njërë kapelin. I ikte e menja. re. Y, qa Po, ba, tha, si y. kanë, nuk i kanë pasur akeshit flokët, shumë pak fare. Pak o burr, po veç E, kot po u qa ka bë fiksate. ky Noizy mër Fabio? A I ke ka pa qa pasur garazh ti ka kaj bë? Për, për, për flokët e për pash zotin. E, me rëp, tregoj azinit kët. Daka. Pa qa dake më dake. bro. O kozak, Tregoj O, Kozak. Amazinin, tu e ka marrë dhe ai, po nuk o imi. o, o Po thjesht e kozak, ka ai, marrë. o kozak, ai, vet tha e Tregoj kam blekë Azini. Daka. Okej? Vet, Tu zini. vet tha e kam Richardi. blekë Daka, o kozak. Po, po, te daga. Harroj qa tha para dy ditëve. E, Po, është fallë, ajo po, bë, është ajo fallë. bë 700.000 plus o kozak, sa 7 shtëpia tua. Po tave, më. O bishe sa. 7 pje, 7 shtëpia të mia mos e thuj ti se një shtëpi bë 170.000 euro i mjerë. Okej, 5 o kozak. Kam për të punua Fabio. Po kesh që nuk më pëlqen fare shta ora, vlla, shta tip orësh, më ma A fal. di që sho, Rëp shtëpie ça nuk a ka di një që sho tjeta për problemi, kokë o, o, familjes. o, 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 Fabio, O shiko, Fabio, i ke i kite Florin Burg. Më ma fal nëse vëm dorë. Shi ta tregoj gjo. Për Roland, Këto, respekt. këto lloj orash, Richard Milli, janë bo për arsye mi diktu bilionerat nga milionerat. Ej, a di kush e po të marr këtë kozak, ai show nga Tepelena që vdiq. Po, Shu, a? Po, origjinal. këto, këto Fabio janë bo mi diktu milionerat nga bilionerat, kur janë bo këto si lloj orash. A kupto? Për shembull me diktu Kozakun si milioner nga Zamir Mane që është bilioner. Sa le ka i Zamir Mane më Fabio, më Po të va, shia, nuk mundesh me e kuptu tani kush e ka Ti nuk origjinalin. lindur kush e me ka djali fake. Zamir. Jo, më se, o Fabio, po si jo, burr, se kur ta kapsh ato... Imagjinoj o Fabio, e, o Fabio, Qi se imagjinoj, konta, e, vetëm o, një e, një sekondë. minutë, o, Me e kuptu o, tjetër kesh. në dorë se si e ka vlla. o Fabio, imagjinoj të isha unë çuni Zamirit, ça mund t'i kisha bo Zamirit? Tash ja je çuni Kupton ti? Samit, ai Zamirit, ai kujt do me konë, o Jo, vlla. jo, i Semit, rë. Më mirë kisha Po, zgjedh s'është- Semit se sa Zamirin, o budall. Më mirë kisha zgjedh Semin, or jo çuni Semi, po budall. Po thash e supozojmë. Më para Po, kisha bro. zgjedh Semin, më vdekshin rëm se sa Nuk Zamirin. thash si je, thash a do me kon i këtit apo i atit. O Ka do budall, kishe unë zgjedh. unë e zulla shembull çai kisha bërë aq Supozimi lekë. pra, edhe unë e supozimin jam ka Po pra- them, jo, që je. Po mi pa, po nuk mund të them unë për Semin çai kisha bë Semit. Se nuk Shife, shkon. shife, Jam aq e budall. theja, e theja ditë kur pive, po ngjo. Ore, O Fabio, strategjik, jo kesh. o Fabio, po ta kesh atë orën e Kozakut në dorë, se Noizi ka tre Tregoja, copë si ato. tregoja Noizit dhe thuje ka dhe filani. I sekond, Noizi ka, o Fabio, Noizi ka tre copë si këto. Dy i ka me gura, me diamant, një e ka të verdh, me rrypa të verdh dhe ka të zezë, o ndryshe. Po ta kapsh këtë orën e Kozakut, kapsh atë, e Noizi ta ul dorën poshtë e Po e Kozakut, normale është valla me ore me kap në dorë normale se edhe unë e kuptoj që nuk i njoh. Ja, fare. sa kam fallë, për se bëj Po e shaka. kapa në dorë e kuptoj se cila është origjinali, cila është Richard kopja. Fausto. normal. Ata maj, po i soj është mër Fabio, bur. Kush është Për tu e shembull, rrujt Unë ja karin? kuptu tjetrin në dorë valla. Po unë Fabio, jam po kush është tu e rrujt karin më vllajim, se i soj është si me qenë origjinale më dha. Kush po e rrujt E, karin? për shembull, për shembull mafia Në më një italisë. qeta, a kupton? O Fabio, mafia Ë? italisë Kush e dhe merr vesh? Kozaku. Shife, ta tregoj i fakt o Fabio. Mafia italisë dhe Kozaku kur hyn në pishinë i hekin orat si u mushet plot ujë mrena. Rrëp të shtëpisë bari karin, më. Edhe O, është një shprehje, Ti po është një shin falso shprehje. donër. O Fabio, është një shprehje e ka bo e ka bo një anglez, o Ti pil po none, shin thot. falso. Një sekond o Kozak. Është Ti një po shin shprehje, daka. është një shprehje një anglez e ka bo një pjesë thot Jump in a pool if your watch is real. Hudhu në pishinë nëse ora jote është origjinale. Kështu se ky me mafjën kur hyn, i heqin se ju mushet me ujë. Ju ndryshket mas dy ditësh. Mafia Birazer. e Firences thua, ai që po Unë tatuazh. një sekondë o Kozak, një sekondë. Po. Unë o Birazer për orë 700.000 euro si jap kurrë me pas miliarda. Deri në 50 30.000 euro, 40.000 euro mund dhe kisha dhënë për një orë, Deri në në ripa, në një. O Fabio, kjo ora i ka halal origjinale. Ja Kjo- qipë kjo- sa po s'jap ma shumë me pas miliarda, jo miliona, po miliarda më O, shumë. o, o, është një orë, o Fabio, quhet Filip Patek, bonja 220.000, I kam pa, 230.000, i kam është pa, o, i kam pa është gjithë. është rose gold Flori, është orë zotnish ajo, ai quhet orë zotnish. Deri ta ajo për shembull e bler robi, është orë zotnish, po them, orë bobash. Po këto orat, këto Richard Millat janë për burrat vjetër, njerëz bilionera, për njerëz të famshëm. Janë për gratë lartë o burra, a kupton? Jo, vlla, s'jap sigurisht Për çiftin e atit, për çiftin e atit zotni si hudh 8 milion euro në TikTok, janë për shtë njerëz. Kreshmani me orë falso që i arraba. Janë pa lidhje, vlla, janë pa kuptim ka shpek. 700.000 euro qifsha mua të merr Bukati. Rëp tamam merr Bukati, mos fol më o Fabio. Ja, ja, s'ka Bugatti 700 mijë. 1 milion euro ke më Bukati sot. Ja, ja, 2.4 milion e si për vazhdojnë Bugatti. Be ka i shoku im O vlla, nuk e marr 2026-ës, jo me marr të ri, ore, e merr një të përdor me 60-70.000 kilometra, 2020-ës, 2018. Zemra vllai të rob të shtëpisë vazhdojnë 2.4 e sipër. I vjetri ja, kushton më shumë. Jemi 700.000 euro. Sa le ka ble Noizi ora më vllai? Sa le ka ora? Po ku di unë ka 20 ora Noizi. 20 ora i ka. Sa le ka baj Noizi më Fabi, ja ka shita në rob të vllai. Ai ka punu me tru vllai. Unë fort ai. La la, li la. Forti, do më kari, Të pa punu akoma. Ha? Gati 40 vjeç të punu akoma, rob. I lumt koka Bravo. karit aty vlla. Mram ishim ke Escape-a, nga Escape-a ka ik në Jo aeroport. escape-a, jo escape-a, escape, escape. E, Mos më kanë za ti mua anglisht, ma o. O, kod. Escape. Qjara të tjera. Shqipra ta thash, escape, a do me ta thonë anglisht? Rob si duroj rob në për avion, në lart e poshtë, në avion, grup avion den, bëhen top që të më marr gjumi. Prej në escape, o Fabio, ka ik në... Ka qenë dhe ai DJ Pacino mrëm, ha? O Don, a ka qenë sakta? Prej në escape, ka ik mra, ka ik mjes në Angli. Sa orë bën Anglia kjo? Ha? Sa orë bën Anglia? 3 orë. A ka qenë në donë edhe ai mbrëma? A këno, brother, jo, brother. DJ Ford pa blokaj. Wala diva, o shpirt. Ta dredha e. Jena me qenë pra javës. Jo, mërë, jo, kam i mua betën me i shok. O London, 2 orë 40 minuta, 3 orë aty e llogarita. O Elvir, e o goca, kush gjujnë të marrin doreza, na i runi sa të doreza, na duhen me datë Ej, 15. që kisha motën 2, 3 orë gjysë ba Spanja me Athinën, që është baka anke Londra me, me Tiranën, ka që baka. 2 orë 40 minuta, 3 orë, aq ba. I meni nuk kishë. A Madrid Athinë kam bërë 3 orë gjysë. Aq ba, për sa. Kam ardhur nga Anglia me avion. Vetëm shoqni jo në knon. Asi lloj roli, nuk i kina me rola, jena shok. Nuk kena role, vlla. E di o vlla sa bë Tirana Athinë. Sa bë Tirana Athinë bë Selanik Jo. Athinë. I orë, bëm, i orë më duket. Ja, 49 minuta, 5 minuta. Po i Po orë, London, i po, orë, bro. ba, hypja, zbritja, komplet gjitha. 2 orë e 5 minuta, thot njoni më kanë transportu nga burgu. Aq bëm, bro. Vaj që avioni, o vlla, ku dëgjoj unë nga Madridi në Athinë kam bërë 3 orë gjysë. Apo si isha dhe spat, vlla. Si jam motrën, do bi tani, do bi pas te avioni, më ishte fiksu. Edhe unë bëll fobi i kam këto avionet, rrë këtë Më mot. kapi një dhimbje koke, aty më ulje një gjysore para se më ulë, desh më plasi koka. Po Fabio, unë kur nuk udhtoj esëll, më vdek familja, Ha? kur? Kur nuk udhtoj esëll në avion? Jo, Bëhem në avion, super duroj spat kur dot, hipi. vlla, Ku dëgjoj, nuk më shtyhet kohë, s'ke ç'a bën në avion. Okej, sho dhe mos shaj më njerëz nëpër internet më vllajm. Jo më. Rob të shpis kush mi shaj shok këtu mi user i shaj degeneroj. E je budalla. Unë plas trapi mu. Më kanë rrugës, çdo ditë rrugës më kanë. Mos sa probleme o bro. Mos ha probleme, hajde, hajde, hajde për probleme, hajde. Ai mos e priti menin. O diva! Ta lidhin zhivin o kozak. Rob të motra vetëm cash money o Fabio nuk ka kërkuar ndonjë probleme shtu në TikTok. S'kërkoj unë probleme, bro, që duhen problemet. Te vis Çela kishte filluar duke qarë sot në live, e morët vesh, kishte lënë lesh. Pse, gjynafa, bro. Po e po, po shkove te Marina Bay, nuk ka më gjyna vlla. Qa është Marina Bay? vlla? Marina Po ne Bay. edhe ti o burr që ai intrigant. Kazino, ja e di Pablo. O Pablo, qa është Marina Bay vlla? Ku është në Vlorë? Në Vlorë vlla. Po le o burr, le të luaj njerë të bëj çfarë dojë, më bro. Po akoma po qanë. Po jo, po të morë qik me llafe, ky nuk, nuk rrit atë, por nuk... Po le o burr se kanë veset e veta, Të ky pjeri. del live. Kishte lënë lek të madhe Fabio, më duket se kishte O, lënë dhe dhe, shpinë shumë peng, faleminderit. kishte qirë motrën muhabetit. Po diva na duhet ai dorez për datë 15 maj nëse ki O, dorezat. Kam zemër. Ai tipi o va, ka lënë shpinë peng va, për punë bixhozi. Se di jo ato pjesë, se ja kam e berë. Po pse merresh me llafe? Është Po Ja, çka? bëj shaka më, bëj- bëj shaka me Pablo, se ka, ka qef Pablo kur i them ashtu. O Bono, a je ti më Bono? O Chicago Tiger, e O Bono, a ti me këtë adresë? O çuna, fut fut një krejt. Bono follower, ndash ti jesh Bono, ndash jo. A është ky o, Bashkë ma o Dono, a është Bono? Krejt follow. 5-7 ato Pablo. Për një hall. Po që është, ku di që unë vlla që? Po, po, thot, o Bono, të bëna, o zemra. Nuk kam doreza bro, po morën A ishte të pa- a pe Pacino, mërë? 15 maj, edhe 3 ditë. Ne kishte shkatru venin edhe. O, o, 4 o, vlla se 5 ishte mirë. 4 vlla se 5. 4 shtatët pra Pablo e la për 1 5. Me çam, me çam. Ça doni ore. Po Pablo, o Megalux. Po, i- O vlla, ky e ka pash emrin dikur Cash Money, po tani ka kalu në tjetër sistem, ka kalu në cent. Është i puna monedhës Trumpit, që ishte me 70, shkoi me Kam 3. marrë 5 deri tani, super, maj. Po Pablo, kaloi tjetër sistem ky, nga cash, shumë lek Pablo, kaloi në cent. Në tjetër kategori. Bro, se si mbyllet goja. Po ikin njerëzit e Pablo, po s'po. Po, Ore, të 15 mbyllet për na duhet. gjithmonë ai TikToku tjetër. Më jo, mu ka hap, po ma kanë nxjerr working edhe nuk kam rreziku më orë. A ty do hap të kryet. As Sa tu ka tiki ek, ajo nuk hy më live. as tu ka ek, ajo... Jo, Po atë tjetër që sa hape, majmun. nuk hapet më Fabio, kam dhënë 4000 euro, 5000, 5000 dollari thash më vdek familje. To bitër. Fix pa, Edhe prapi ja 15 5000 dollar vesh më hapin atë akauntin. Save me. A do t'jap Po edhe atë kjo, tjetrin, se e di kam kur u hap kjo tjetrin. Fabio, u hap mbrapa E. shumë kohësh. A do atë tjetrin, e kam me 260k, e kam të... U Elvir. Po ma jep o vlla, ma jep më ramanër. Vajta, vajti, vajti një vit që është i mbyll. E po ta hap, kur po ta profit. Po nëse nuk e do vllai, po ç'a ça ti ma ke dhënë një, ça të marr prapë. Me një nivel shpejt. 41 e ke dhe të. Qi, haro, do ma japësh? Ma ka dhënë Fabio me rëp shpi, Vetëm i atëherë fut kur më mbyll numrin. account. Asi nuk më dha account, a vlla, me rëp shtëpi. Ta vet ki live, o kozak? 800 veta, vlla, po është me 12000 follow. E di, e di. Thuj që aty në 800 vetave të ma bëjnë 600 veta follow. Bëjeni follow, o çuna. Po thuj dhe ti aty në tu tujve. Bani follow kozin o çuna account i ri. Bëni follow. E bona kontratën të stake, o keshmoni. Klevi 37, faleminderit. Të kam bë user, faleminderit. Elvir. O don, e bona kontratën në stake, pa blok, më rëp shtëpie për kokë çuna. Renato, o çuna na bani follow, o Carla. 25.000 mujin e parë, për kokë denarës nuk të rrej. Dondo, Renato, user, e na bani follow o çuna. O Rikt. Pastaj thanë, po na Shqiptar, premtove ashtu siç ke thënë, se i premtova unë, i thash do ju regjistroj 5000 njerëz, Ta, ta ke 50 deri në 100.000 euro në muaj, për kokë kalamajve. O user, Po regjistrova shumë faleminderit, 5000 veta nuk po marr ka 100.000 euro valla. Qa kontratë Sa? bëni? Do ta shihni në story kontratën. Sa do të me regjistru? 5000 veta marr 100.000 euro. O poundi shumë faleminderit. Kontratë. Po për kokë çunit të bustroj. Po, Me dy story i 5000 veta regjistroj. që luajnë bixhoz. O, o vlla, ata nuk e besun. Albrim, faleminderit. Ata që lozin stake, lozin linkun tim, edhe në rregull janë. Po normal se ato kanë levërdimet i thonë 100.000 euro ose 5.000 veta kanë ka 100 euro mi lujt not 50.000 euro. Jo vlla im nuk ju në llogarit aty në bish. Unë jam shumë I i know, kënaqur. Odiv, you're a G, I swear you're a G. E, pa i Klevis Çela është duke qarë, fute pak vlla, të kërkon Po Fabio. kozak Jo, jo, qa se- është, kazino live është ajo? Kazinoja më e fortë në botë. Po shu ka, kam, kam unë, ka Danieli. Qa ka? Shu kazino live. 5.000 veta ka 100 pound, Greqi. sa i bin 5.000 5.000 euro i bina, po I kam pa unë shumë njerëz në Greqi që hedhin këto. 50.000 euro. Po pse s'na ke thënë? Qa shkolle e ban ti këtë muhabet? Po e ka klientelën e s'ka nevojë. Më ka thënë mu i era i me rëp shtëpie para shumë para një i viti e gjysmë, rëp shtëpie. I ka një 5.000, 5.000. Ma ka tregu e maj men, tani që po më thotë ti nuk po e lidh Shifra të muhabetin. frikshme o kozak. Luajnë gjithë mujnë e paguajnë fund të mujt. Që ara, Shifra të frikshme vlla, jo shaka. o vlla, po po i po i pate jepi lekët në fund të mujt, normal që do lozin shifra të frikshme, se dhe njëri që s'ka lek do fusin shumë lek. A kupton? Fute Klevisin se po shan, na plasi kari se po shan Klevisi. Çuna larg nga bixhozi. Po qanë pra se ka lënë lesht e karit të Marina Bay, si s'do qaj. Qitë e rëp, qa do bëj, do qesh. Ne ne më bërë se gjënaf Klevisin. Erdhi Meti Seni. Ata fusin pak, jo, harrova. Pini bidon e çuna, mos luni madh. Mos luni Fute bidon. Klevisin se po qanë. Po i ka vllai se na tu e futë po për lejnë në ratë. Respekt, o Si dom. çfarë bixhozi është katastrofë. Sa i mirë është ky kozaku për doreza, i bona, i bona gati doreza të lojës madhe. Po si s'na gjujtën e njoni për datëlindje më në i Luan më bërë. Shumë faleminderit, ti ki datëlindje për ti. Për TikTok univers më i Luan se mora për datëlindje më i qifsha motra. Ma me në kesh, po pa ta bëj lojë për datëlindje. Kam lënë lojë o çuna me datë 18 kam lojë të fortë. 19. Lojë të madhe. Po Zinga është lojë për qef, unë dhe më Zinga kur loza i leja nga i mirë më ditët. Kam harru me zbrit rëpt, i kam, i kam një, një 200 trilion bleme. O Krist Shkodra. Respekt, o Brudi. Do ta zbres nesër, do luj, s'kam kohë pa lujt. Ajde, ajde, o tërë, deri në zhavor, thot njoni. O, o Elvira. Deri ku nuk kam o tërë fare. Deri Sa doreza ke Elvira, 7? O moderatora, eni këtu më bërë. Dikur ku ka dalë Zinga, sa kam qenë i fiksu, qia. Ishin më shta e pek. Kush e Fabio? Ku ka dalë Zinga poker. E, Zinga poker, qia rëp të e ble 1 milion, 1500 lekë bërë. O vlla, unë lena 2000 euro në ditë, o vlla, lash kokrën e namit. Kisha i shok, më thotë, a je, sa ty s'merr lekë, e kupton? Jo, jo, se i, po i shisja ato çipsat, si nuk merr po lekë. Po e që unë po ku më rrëtë kari mu më. Se mirë, të s'tu ka rrëtë kari, po tjerët i kanë shitër. Na duhet na një. E kam shit unë me rëp shpije, me 1500 lekë, 1 milioner. Pa ta kapi ero Fabio 100 milioner në Texas. Të di, o vlla, po në Texas shumë Facebook, o çuna, jo në lekë të vërteta. Dhe s'kam lujt më, se kam... Sa e kam thyet tastierën për asaj zyngës, frate. Po los aty e Fabio, pa aty e kam mësu lojën e Texasit. Sa shifsha as 4 edhe u, u hapte flopi për shembull derr çup fan, ai kishte kap derrin. Unë vetëm se kisha as 4, jepsha all-in se kujtosha se kam asin dhe jam më i fortë. Po vlla, unë qysh luj më zinga poker, luj dhe më zinga të shumë, poker tamon, me rëp shpia. Jo, jo, tani bablo ku ke shanse me loz njëri me mu se i fikër. Ti po kishe të pa kishe Ja, të pa. e, pyet Landin e ditë, e të tregoj Landi që është lusha. Se keni pas los fort, Fabio? Ka, kishe Na dalë pas lujt të vlla shko të tavolina 200.000 euro çdo çdo mas dite. Ja, raft. U s'takoni lek jashtë, janë një shime. Po mrena në burg me rëp shpije lozët bixhoz më shumë se sa jashtë. Çka ka qenë shifra më e madhe më si e ulët të lutë në poker real o kozak. Vllai nuk kam loz shifrat më dha, mëdhaja me të rrejt. Po kam pas. Ka vajt në në burg në Kordhë. Deri në 14000 euro rrest parë. 300 400 mijë euro të betohem. A kupton se nuk du me të rrejt tani me të thënë kam pas 50000 euro. 300-400 mijë euro thot njëri në burg në kor në kor në qorre. Me rëp shpije ti të ta tregoj me video. Po di më e di besoj. Ja kam marrë herë Landit të kozak. Se nga që bëhet gjithmonë bllof, mu nuk më besohet te Landi. Bllof po e di. Një herë tha që u futa unë, tha mi more, o link gjitha, i kishim, kishim ledh unë e Landi gjithë. Po pavarësisht se i ndasha, po me Landi të dhoma, po... Hmm. Aty ja fika dritat. Në burgje rob kam gju që lozin fort. Dikur se tani vëllai. Jo, jo, lozin, po si lozin, në Fabio që kanë me bo. Dikur vëllai, ka qenë Kur Pablo Picasso. O keshmoni, ka njoni i orë këtu që komenton, në që lokacion, thot. Gej. Durrës e u Ishin në Kozak sa kokra vëlla atëherë, në burg që kishin miliona jashtë, e kupton, nuk ishin më Lëvizin paranoja, thot Pablo, pse qa ka më vlla? A ke telefon tjetër më? Amon atyre. S'kam, bro. Pa shkok familje sa ke telefon. A ke o Fabi telefon tjetër? Jo, s'kam. Prit ta marrë. Jena fukaraj unë e Fabio, vlla, ju i kini ka dy telefon. Po kam unë të marrë një Nokia 3310, do t'i qirë rëp. Si donë që. O çuna, kush është në i çun këtu ta fusim dritare dhe të na i tregojë. Ka hyrë paranoja ai. Levis Çela. Sidomos, unë do me gjithë në vend me porosit një 50 telefona kesh nga këta që kanë dalë 2013, 2014, që që u hiqet bateria, nuk duhen ata me bateri, jo vlla. 33 dhëta. Të betohem o vlla, po këta janë rëpsira, këta po mori me vetë me shku me në vend, për nej, me ba nej, nej punë, punë krahu, këtë fjalën. Po. Po të kapën telefonin të fikën. Unë edhe makinat do t'i marrë të, të 2004, 2003, 2002, po ku i për të të ri? Pashi, pashi dokumentar që ishin të marrë në pyetje një, një CIA-s, vlla. E tha, sa siguri kanë ta makinat të reja? Çfarë sigurie, tha, të vrasin kur do, e tha, të hedhin në kanal, tha, të hedhin nga ura, ta marrin kontrollin e makinës. Ta makinat e reja që janë Po kështu. këzak më shfut njerëz se e nxjerr Fabion automatikisht. Jo, jo, s'm të fut njerëz me vllai, hape lojën. Po normale më Fabio makinë me satelit më burvari karin apo mos Po e i shih. kore vlla, unë do marr ca makina të vjetra që tani e do i parkoj aty do t'i shih rëp. E dukesh është makinë e mirë Fabio, Audi S8 e vjetër. Se tetë në vjetra të e kam fiksim unë, o vlla. Ato 2008-ës, 2009-ës, o Fabio, ato janë tjetër kategori. E, Ka ato dalë o 2008. i daj. Kam pasur në Fabio një S8 Audi S8 e 2009-ës per Po, dhënë, pranim të them. I 2008. Velbir. 2008-2009. Unë po them super mega mjet, po më të pastrën në Shqipëri e kam pasun. O dona, e ma men atë o donër. Atë S8-ën që e ndrova me xhebin. V10 5.2, po motor Lamborghini ka pas. Elvira thotë e urrej Audi. Po qa Audi është makina më e fortë e marrë. Audi Por, është i bukur. zjarr ka qenë mjeta e. Ka njerëz O këshmani, qa ke pas makinën më të fortë e marrë? Golf Kaç. Ama tani Golf ka, se s'po tallën. ama. Golf Kaç ma. Ama burr tani s'po tallën, qa ke pas makinën më të fortë? Po s'kam makina të forta bro, Golf. Po mi më që ke përdor, s'po them mirë që ke pas, që ke përdor. Që kam hec me ta, Po që ke nejt i muj me atë makinë. Pak rëndësi ka e jotja, se e jotja, përveç shtynet nojzit. unë rus. Po ros, po e unë them nga makinat më kështu e për ule e dorën se i qivero. A më themër që ki përdorë Po si makinë. s'më Jo, pëlqen jo, fare flasim çajo nga këto Rusi, o të vlla, si ka makinës mundësi thjesht. mos më pëlqen fare çajo kesh. Ja, ja, sa shqarë, apta Fabio, o Rus. Po dëgjoj, unë s'më O pëlqen Rusi, se tipi. është Gjip super shkërdhat, fort stradër. I ka zini dy copa Fabio, po i ka pa pamë. i ka. Po. E ka një ngjyrë të veçantë, Leila se ka kërkush në Shqipëri. Thuj t'ja marrur një javë, t'ja marrë t'ja djegër. Po, po, po. Stile makinat nojzi, e? E I ka ke pa fiksuar. njerëzit nuk ka ba, u ka ba dhe shtëpi makinave. Rësë ka bësh. E, Mu mi i lëra ka për bezdi o ti kesh mani me, me Tilana. Mu më rob shtëpi, mu mi kalon 100 euro. Pro Fabio, me rob shpi. Po çuna me mëngjes vlla, si kaluan? A vlla, O, qa bërë? zoti Çela, Kamarati mirëmëngjes. shpim. Qa Fabio thu më ero? mirëmëngjes vlla. O vëmë, ku je zotni? Ero, po. Si kalove, si ke qenë? Ora Ja Klevis. i këtu të ba më be. Qa bën ti? I ço vlla. ço. Po gjuan ky Pablo lek pa fund o Klevis te nga Peshmani mua. si e vlla. Mirë zemër, si je ti? Po kozak, Ora, e themi një gjë? do më shash. Jo, ore, nuk të shaj unë, se s'kam se të shaj. unë. Ha vlla, fol. Jo një sekond. Kjo gjithë to kohë vlla që mul tu në TikTok, nuk e di Po pse nuk për po, çfarë ndoshta mul. ka kam bë më bë. E kupton? O vlla, është të gjujt njoni lek pa fund këne e vlla. Po le të gjuaj, po po të them unë merre kështu si si mesazh të fundit o vllai. Si mesazh. Është mesazhi i fundit, ky, po më them më 5 shtatat, 4 shtatat, Po mirë, do them ta tre. jep lëkurën në afër kur të të kap. vlla. Po mirë, ta heqim nga 5, nga 4, ta lëm 3. Po mirë, në rregull, mos e vri mendjen. Po të dëgjova edhe një herë, të më thuash 5 shtatat, 4 shtatat. Mirë, okej, Ja ku 5 janë 7. gjithë Po këtu, mirë, okej, se 5 sa 7 i 4 7 nuk them. na Po ka i Napoli. rifoj këtu vlla. Edhe Po na çfarë fali fali të gjithë. gjithë, të plasi Po kari, le të thotë Po gjithë më the ditën më 5 5 7 7 4 7 aty do të rjep ty personalisht. Po mi po Napolin, ta përmend, okej, nuk i përmend më këto. Napolin. Po i kam qirë motrën Napolit, e kush e ka bërë Napolin, po. Po më the më 5 7 4 7 Po mi më një po do minutë. të rish tamam. O vlla. E ti jesh i respektuar, i nderuar, më lire O ha vlla. dallet e mia O se vlla, s'më sot bie kam një qafë. datëlindjen, pse nuk më urove? Atë ka një rënë herë? njëri më qafë, valla, atë kam ula njerë unë ty për O live. vlla, një minutë e di unë që je Ore, i të kam ula mërzitur. njerë për live unë ty apo jo, valla. Po jo më vlla, një minutë qetësohu, vlla. E di që ke lënë lesht. Qa ka djali? O e, Ore, qa më bën këtu kohë për live mua, O, valla, se ke Fabio. gjithë kohë që mund mua. Qa ka Tani ri ke, ndër. valla, se s'po e kuptoj. qetësohu. O vlla, unë thjesht po të them Po se shmend ti apo jo, valla. O vlla, ish dorë nga veset. Te s'del të ulesh na një tjetër ti, valla. O vlla, Qa, ish dorë nga te s'del. veset. O djali. Apo i një bie minutë. vetëm njerëzve allegjin Ore, një qafe minutë. mendon se Pse do të t'i shkelësh djegsh me kur këmbë. them, okej, një sekond, flasim me qetësi. Se Me gjithë qetësi, të ha, burra. fol me qetësi. Me qetësi. Pse të djeg ty kur them 4 7 dhe 5 7? Ore, s'më djeg, o vlla, po pse më ul tu për live e koto? Për Ore çfarë nuk më po ul? tur, thjesht po them 4 O ti. 7. O Kaq. kësa kle më burr. Po mos jam të i thënë ç'a ulje është kjo. Më thuaj Ore, vetëm pse ke motrën. gjithë to kohë vetëm me mua ti? Për qa? Për kush arsyeja? Kush thelbi? Thelbi është që Ku qa? Qa? Pablo. Dua të bëj Më ke pesë. mbajt ti me buk. Po jo më vlla, ç'pun kam me të mbajt me bukën. Më ke mbajt ndonjëherë ti me buk. mu. Jo vlla. Më ke hedh ti na i gift. Po, të kam hedh. Të kam marrë, të kam thënë ty në më 10.000 lek, në më 20.000 lek. Po, më Për ke bukë. thënë dikur, po, më ke thënë. Kam thënë unë ty. Po. Qa shejtan? Qa tipi që është? o? E ke thënë. Ti o vlla. Mba mend, ja, prit, një minutë, jap argumenta. Se kam gjetur drejtën me këtë O Fabio, jo, jo, një minutë, jap. Po pse bën kështu për live? Një sekond, ke ardhur atëre, ke ardhur atëre te hoteli kur kam qenë me Klevion dhe na ke kërkuar. Po i got qifja kush një ndje ty, unë njoh Klevion, s'njoh ty fare Po atë. pra një Klevion, pak Kush të rëndësi ka, ke ardhur llogariti, ke kush e kërkuar qikari lekët. për ty atë. Nuk e shikare. Gënjen. Gënjen, erdhe more lekët. Qa thua, qa thua? Të ka marrë ty Erdhe lek unë? Po jo mua, mua dhe Klevion, se vlla. Po të ka marrë ty lek. Po vlla, nuk është se më Ore, ke të ka thënë. marrë ty lek, o vlla, përgjigju, po jo, të ka marrë ty I, lek. i, i ke marrë shokut tim. Po mirë, po ti kur ke qenë all, a ke kërkuar lek ti? Po, kam kërkuar. E, po qa na çan kari më për këtë. Jo, s'po të kari, nuk po të them kam Po, ta kërkuar. bën si bosti, kot, kari. Ta ndërron muhabetin direkt Po ky. qa Jo, kjo, jo, po, s'ka marr, ka marr, po ti ke Le marr. të gjithë ditën. Po, 5 mirë, më tani. 7 7 7 Çfarë problemi ke ti? Po kot më mërzitet edhe kërët. Le të na thojnë ne Po, 5 7 6 Po 7. vlla, këti ky e ka Ky fiksimin bo, me Fabio. Napolin, po ja përmendë Napolin, ky ka hyrë paranoia. Udinezja. Po qa Udinezja Napoli, dysh ti shpi kot, o E vlla, ka- tha e 5 ka 7 Antoni Udinezja me Matnan, Milan, i Fabio. dysh sot. Dysh. Po pse më sulmon vetëm mua? Po çfarë më sulmon kot mua? Dysh, dysh Udinezja sot, Po ty dysh. sulmon se ty të dën, mo. Dysh. Merr vesh. La Marina Kje, Pej. nuk merr do të frym pa ty, o Klevis. Po si më, o çuna, si më don mua vlla, duke më ulur kot pa lidhje kot? La Marina Pej, Pa arsye, pa gjë. Automatik. Ma gjej, ma gjej një që s'ka lujt bixhoz rëp. O Pablo, o Carter. do Ura ta- gjitha luajtën, po po them pse më ul mua. Ore kot, ma po, gjej po, një, po, po jo po, ti ti O, vlla, mërzitesh. Një minutë. Për një, ty të Okej, ngacmon, ty ti Klevis, mërzitesh. Kam vetëm dy Mos u fjalë. për ty. mërzit, mos ja O, kthe mo, o po ti Eder, thojnë më edhe fal s'ta vetëm një përmend mo. minutë. O Eder, vetëm një fjalë kam i thënë. O shoku, atë kanë nxjerr video të los kazino, automatik. Biles nuk ishe tu i prek vetër, po lozin automatik. Ore ka qenë pjesë e filmit, o loqe. Na, ka qenë pjesë e filmit, në rregull. Ti ku e filmin, vëlla? Ja, kur E është- pi bira aty, kur është- e qa bën? Kur është në automatik, kur është në automatik, si e të Jo, ku luj. është në automatik, i bën çaj do kari. Vëlla, filmi, vëlla. Jo, me këto që bëri sot si burrat për zotin nuk i them asnjë gjë. Për Po zotin. Klevis uroje se ka të gjinjë. Kam datindin o çela, hajde bëjmë paqe sot vari karin. Edhe 100. Rrofsh, la, rrofsh. Po bëjmë shaka Unë o shejtan. familjen. Po Po qa, unë s'kam unë ajere, vëlla, pse më sulmon mua kot pa lidhje? Mi që Po më qa- sulmon për live. Po më sulmon dhe me komente e vinë më live, vëlla. Na e ke shpifur atë, që kemi fut, kemi fut blok, o kemi dy muaj që kemi fut blokat. Vërtet. Ki jetë, nuk ki jetë, Shkojnë ato pisat dhe i shkojnë vetëm shtat ato. Nuk komentojnë asnjë gjë tjetër. Po shtata kanë edhe njerëzit emrat me shtata në TikTok. Humbi dhe Milani sot, varikari Tre të pa. shtata, Po gjashtë Pablo, sa shtata. doli Milani o dha? Qa shejtani gjë, o Eder, Po fol jo, me të më më. kur është të thonë ai me rëp shtëpi Pablo, më vdek familja. O Eder Pjetra, fol me të. o, Jo, jo, janë komentet këtu për zotën. Më rëp shtëpi për kokë çunit komentovi Pablo, më vdek familja. Pablo, se s'ja kthen, se s'ja kthen Pablos ti. 03. Po pse s'ja kthen Pablo sot Klevis? Mirë të thotë Eder, a sa mirë i the o Eder. Po se jam ba bytha me Pablo, në ka frikë. Kujt Pablo vlla, s'po shkon ai. Pablo, Pablo këtu, ka gjithë të kohë që komenton 57-at, Një Marina pa, B. një Pablo ka TikToku. Një Pablo ka TikTok, s'ka dy. Po se Zero me thua tre. ti vlla, 5 7 4 7 e prandaj të ka dëgjuar ty e. Jo, jo, ai më thot mua, ai më thon mua. Dhe Qa intrigoti Tre, një me me kokë, Dinesi. çalik. Ai më mëson mua dhe më i granon. Ka Gjuni dë, ka dëgjuar ty këta vlla. O vlla Pablo mua më gjuan një ujk edhe unë filloj direkt. Sa o vlla, sa ma gjun ujkun Pablo, unë direkt bërtas 4 7 shikoj tani. Gjuje Pablo i ujk bërtas 4 7 5 7. Po mirë, Shikoj. mirë, se s'ke ti, se nuk është se do ta ai Pablo, ti do ash o vlla. O vlla, ç'ç'u. Pasojën ti e vlla, se ti e O hapi vlla, këtë. unë po them kur më Ti na gjuan pa. ngacmon. O zemra Ti na vlla, nuk e ngacmon, kam vlla. me ty. Kur më E di që gjuan do Pablo, ash ti kokën e kukullës apo se di? Po mi, mo mi, le ta ham kokën e kukës, po po të them. Tani, se unë po të them. Apo se di që këtë. Kur më, o vlla, kur më gjuan ai bërtas 47, kaq, ose 5, qa thot ai? Ore, Gjuaj, ku do o pa. ndalosh, ku do ndalosh me mua apo? Po kam ndaluar unë, o vlla, i ndaluar jam. Ndalo me mua, se të Po dola qe? vadan kani lart të bëra video. Që mos të Po, dalësh pa. më në TikTok, më na qa karin se ke gjithë o kokë tu valla. O Pablo, 47, Ku ke shpikur? Pablo, 4. Shoh 5, shoh një ujk, ti bëj 5, Akoma je. Pablo. O Elvir, o Qer, o Ardis. Ta klevisi sa mërzitesh e burr. Po Leo Po, ka Klevis. ka robi një limit O, atë. o, Po, stop. mirë, o ti Klevis, kam vetëm i pyetje, sa lek ke fituar te kazinoja atëherë se ke thënë kapa lek dhe bëra videoklip. Qa të dha, 47 apo 57? Kanë fituar 300 miliard euro. 300 miliard euro. Po, Po qa kapi, 57. 300 miliard euro valla. Mos po ta dhe më burr. Po, Është xhelos kjo. qa tipi që është kjo. valla. Po se si lëni ore atë njerëzit allergji, pse si lë? Është Si lë ore kozak njerëzit allergji. O Ergeci. Po ke e, ardhur o na slim si vet kozak, na slim si hapur. Pse për kështu kot valla? Për çfarë si lë njerëzit O rreth? Klevis ka ardhur dhe Ergeci thot Klevis Qela, maroj Big Brother i tjetër e do futesh ti. O, po ka thënë Ergesi, ai të futë Klevis. Ergesi dru xheri valla. Respekt. Po era, fute e vllai, se më rob shtëpia kam e ta ditë dhe unë për ner po e fute te Big Brother, se e ka ëndër djali. vlla. E fut Ergeci, o, ka lidhje. Po me një të kusht do Ergesi ke për ta fut. Po e fute këtë Big Brother, do më japësh mua kaposhin e këtit. Po ka poshi se merr do ti, po lere ka poshi. Ky është po kushti. e. është me 5 7 herë, na tërgo pak o kozak. O Fabio, me 5-7 atë është shumë vlla, me këto, me shalqia, me rrush. Ja e di Klevisi, tregon Klevisi. Po le, mor burr. Ku luhet kjo lojë? Ti. Po Është lojë e Keshmani bukur, ka është. gjithë o kohë vlla që më ka mbushur ky kozaku për sy të ballit o çuna. Po le be zoti Qela, qa ke o burr? Shpi kot o vlla vinë e kalamashit na komentojnë aty te live Po le, burr, që ka me plasi Me familje, me kështu. Le i kalamajt. Po Klevis kot me të pyet rëpta. Rëpta i ke kap në herë 5-7 një tatë. Po ty çat O Brooklyn, Kevin. Do me e ditë ku i ka kap, do me ik me lujt edhe kozaku. I kam kapu në Eder 100 euro. Shumë herë kam kap 5-7 atë. Po ti Keshmani, i ke kap në herë? Po ti Fabio, a A ke i los ka në herë? prej ditë, ma ishe të lujt i ditë, që ishte S'kam vi lujt po stunde, qa ka kap? Kush është ajo? E Ajo ka me loja katër. me rrushëre? Me 7 atë dha, po. Kam lujt kur 5-7 o këtë. Klevis është i S'kam fituar lujt. me libra atë. Hajde në Las Vegas, thot Ergeci. Po Klevis, pa atëherë te filmi, që po xhiroj filmin, çfarë loje po loze, kot për kuriozitet. Qa tipi që është. Ky do ka burres valla se kur është tap. Po jo, po të pyes çfarë lojë lozet e filmit kot po kush nuk I edhe xhirimin e filmit e bone te kompjuteri o Klevis. Xhiromi filmin duke lozur bixhoz, kupton? Kupton çfarë roli të dham ty o budalla me të futur. Rol me Kastile? Ja ka dhënë Kastile pur atë roli. O, o Klevis pyte Kozakun kur do bëj kongën e fundit tren. Imagjinoje këta të plazës ti duhet t'i japin 20.000 Po në euro. fundi Kozako ta bi kur të qihen 10 vlla. Po Fabio, po ky e ka bezdit lozi me një Bëri kompjuter. bëri Kozaku koncert në Itali vlla, 300 veta ishin kalamaj. Atjon, o Fabio. Ha. E ka bezdit lozi me një Edhe djali. ato i futi pa bilet djali. Pyte Kozakun thuj kur ka knu atje në Kosovë, ta i fshati. thuj. Po vlla pyete këtë kur t'i dha 5 burrat thuaj. Lëre ti i dha. Do Po t'i pyete qetë. kur t'i dha burrat. Mu, Ore djali. qa Ka, ka burrash? kap ca miliona m, atje në Bëri videoklipin në 7000 euro atëherë, kapi burrat, 5 burrat me 50. Okej. Pse ja kanë vënë foton te Marina Bay thot. Thot ky Pablo. O Klevis, për kok familjes është duke komentu Pablo, për kok familjes po thonë që ta kanë vënë foton te Marina Bay që nuk lejohesh me hyrë. Pse? Igor i Çka ka bo? ti ti betohesh kot apo. Për kok familjes o po të betohen për Po kok çunit. ike rrot kari, ike kar. Ore komentovi ore. Ore çka ka kap jackpotin që e kanë vënë foton dhe si I kanë fillon. E kanë vënë foton që është i palejueshme, valla. Ka vajtur familja më duket. Po ka vajtur Ore familja i ku ka se thënë kuptoj mos e si e dhe familjen kot pa lidhje ky Po pa. për kok familjes komentovi Pablo. Ore. Ore, po ky nuk është minorent, ore, me vajt familja. I ka të... Jo, jo, ankohen, valla, ankohen. Ore gënjen ky, ore Po gënjen takohen ky. ditë Dëgjon këtë ti ore Fabio. Allah? Po Fabio dëgjon këtë ti Kozaku mustaqe miu në valla. Jo, jo, ka vënë foton për mirë, thotë. ore, Ta ka Ore, vënë. po mirë, ore, Kozak. Me qenë natë më... Për Seriozisht e hudër, ke ti për Fabio. hudër. Që Dëgjon mirë, këtë atë Kozak mirë. mustaqe miu. Ja kanë vënë për hudër. Ja kanë vënë foton për influencer. Qa shejtani është ky Kozaku. O Ky këtë Pablo, muhabet ishin ka ato betohet të kot valla, se mos është herë e parë që betohet ky. Ky është betuar me miliarda herë kot pa lidhje. Ja ka ba gro gropën vetës Kozaku. O vlla, mos shko me te Marina, ndro kazino, shko te Tajvani. Çi pra. A është hapa ja e reja të liqenit. Shaba Po ti e budallare, këtë vjesë të plasi kaj, me lekë dhe tu e luës, nuk e Kozaku. Sa budallare. E ka marrë, e ka marrë edhe Eder Pjetën për pick up. Edri ka lënë lesht me ata kompjutra. Kush nuk ka lënë o Edra me, o vlla. Alo, Klevis, se do ikim të Ergeci, morim viza, do ikim Vegas, o Për zemra, do Ergeci, hapim- për zotin, du ta marrësh je këta allakas Do për në më- kazino. o- o zoti i Qela. O va, po ky do të lozi o, o ero, dy, ky do të lozi kazino private, pa blok, me loz prive. Mos ta filmojnë, lozi qet, pa blok, kupton? Nuk e filmo kush nga atje, valla. Si e filmuan atje, va, aty, ja, ja shkatruan karrierën, qet, ajo, Atje, i- atje bëjnë mikpritje. O Fabio, atje bëjnë mikpritje, në Vegas bëjnë mikpritje. Jo Atje. këtej. O vlla, unë ikin kazino, lozi live, kurse Klevis Atje Çela sa ruan të ka. dali viza do shkoj. O Klevis Çela, Atje, po, atje pse o vlla, atje, jam shumë atje, atje është competition, si janë të në O kazino. Klevis, mos fol Edhe fjalë gjithë pista marrin me të mira, ofenduese, kupton? se do Po, kesh bro. pasoja. Më ka marrë një ditë një gango në telefon edhe më ka thënë për tyja që nuk është se je tip që konsumon mall, po ke pirë një herë mall me një tavolinë që di unë. E vërtet? Shpiki, shpiki prap djali, shko, shko, shko. E vërtet? Ue, ky, ej, sot Ergeci do ikim krim high limitit, o Klevis. Ta tipi që si si vjen tup sa i paci Po, për Me limit pa... Me një tavolinë është përfolur që ti ke pirë mall me ca kapo banda vlla. Kam pi... Wo, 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 sa tipi është ky Kozaku. O komandant, o... Po pse e gënjen, o larro? Kështu thuhet vlla, nuk e di. Jo, O Kozak larro, pse gënjen? atë? Dhe thonë që ke pirë shumë bidon. O Fabio, mund të ketë pirë mbi mbi 50 gram bidon brenda 3 ditëve Qa djalë. thuare? Po po. 50 gram në 3 euro. 50 gram. E kishte free. Po bicikletën ku jemi. Nuk ishte kush u pagu. Si erdhi Klevisi 1014 veta live, o shumë. 2000, 3000 veta ma çove live-in Klevis. Kupton vlla. Latinoamerika, Latinoamerika 57. Ore, unë unë se kuptoj, o vlla, ti në apo nuk je kështu, ore, koza. Pse këtu në live bën gjithmonë kështu ti? Vlla, po shaka, por është thjesht show. Ja, afër është i urtë. Klevis. Është thjesht Te shtëpi marketing. këtu në live e koto. Është thjesht Do të rrit marketing. audiencën këtë. E ka pagu Marina Bey me i bo marketing. O vlla, më ka pagu Marina Bey me bërë reklam me ty, o vlla, se kupton. Edhe ky i ka thënë me i kush, dhe përmeni Klevisin gjithmonë. Do qir motra ti Milani sot. Ka jo Las Vegasin aty. O Fabio, Me avion Do është një qirë- 3 orë. do qir motra ti Milani sot, o vlla, 03. Sa ta marr vizën do shkoj o, o, o Fabio, do ta hapi live-in aty nga Las Vegas. E ja, i vetmi vend në A Amerikë. di kush ta bën Nuk e vizën? bëni ty, o, kërkon, kesh? nuk e bëni. Ha, Las Po Vegas, kesh, jo. a di kush ta bën vizën? Po ti mo e 100% Noizi. del. Kur të vi Noizi, të vi Noizi në i koncert në i gjatë, fusin edhe ty. Po ti keshmani tani për E te kam shaka, futur, vlla. e. Noizi është duke bërë Ti gjithë të këto prep, mo filma. bro. Po, E kam Eder, fut fali prapë, minut, Eder. lutem. O Keshmani, Noizi është gjithë tu, është është tu bërë gjithë këto filma. Pse se merrni dhe Klevisin për aktor, vlla? Nuk ka skena kazinot. Nuk ka skena kazino. Unë jam keq më bro. O vlla, shkovi Noizi jo, se ka shku Noizi me i turnament. Pse se more djali? Po rob, te këna bëj turnament. Isha Pse se të more djali? Ishte e bukur. e. Ha? Ishte edhe MC Kresha. Kupton ti Klevis Shela duke lozur Texas me Noizin çfarë mund Ishte të bëj? Maria ajo goca si Po, po, e kam pa, Maria Prifti. E kam O vlla, pa. pse s'morët Klevis Shelën të loste bixhoz vlla? Se po flet Kozaku, shefi i midhjes dhe i peshkut. O vlla, të merrte Noizi po themi për aktor. Turnament. La turnament. Se gjujti të Po flet Kozaku, sa që miu. E di qa dha njëri o Klevis, me romshi. Merreni si aktor dhe rripeni me shpulla. O nasir. E ka rrahur ai drinoni me shpulla, o vlla. Të shkosh aktore të rrajnë, Klevis Shela nga mbarë, vlla. Po mirë Jo, se jo. ka qenë. Mos pranoja, vlla, të shkoj aktore dhe të më rrinin me shpulla, po jo, vlla, që po thua. Po le e më intrigant se do e Me rëp shpije komentoj njoni. O e, dera komentoj ajo. rëp. Tamam, ta. Komentoj, komentoj. Ore, pse provokon Kozak? Disha e lexu. O Kozak, pse provokon o vlla? O vlla, pse si thua Ederi ti? Ederi thaj Klevis pa. mua i Ore, vetmi me ty e që kam me ka- ty o vlla. Ore Nga Ederi, fol e mua. ke me mua po e tha Ta ke Ederi. Kozak, ty të kam fut karin gojë dhe të ka parë një Shqipëri e tërë. e Ore s'ka të gjë. Ederi, Ederi. Ta na çan karin Kozak. Po shpulla që Ore, Ederi. Ka fut karin gojë o Kozak, ka parë një Shqipëri. o vlla. La, la. Po çan kanë provokon, shpulla. më çan Ore, karin. mua. mua okej, ma kanë bërë shumë mirë dhe ma kanë bërë Po. gangsteras, ma kanë bërë Po, legenda. kanë fut karin gojë. Kurse kam ti marrë ke një shkuar me Shqipëri. vedije tënde dhe je rrahur me shpulla me vedije. Kurse unë kam qenë pa vedije. Ndryshoj unë me ty. Unë jam Nuk e qenë pa vedije. Kurse ti ke Pa rrahur vajtur dhe je jene me shpullosur me vedije. vedije. A O, kupton? Glevis. Unë jam Ma shpullos. karin tani këtu dëgjoj Ore, dhe na ulësh ti. ore, ngjoj sekond, jam Unë shpullos që? dhe unë, po pa vedije. Ti je shpullos me vedije. O Glevis mos bje intrige këtij Provokon ti to bro. mua dhe do mash karin ti mua tani. Drilon Hoxha të ka rraf në shpulla në filmë. Se ti që ty rrëshkit goja kësa. Po, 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 qa është ky? o? Ajo është thjesht një video për qef vlla. Kaq, Po pra, nuk është mirë, se- hajde ti fus edhe unë një 3-4 shpulla për qef, hajde. Kur të fillosh filmin, bro, kur të Kur të bësh bësh filmin, unë hajde ti jap dhe unë një ca shpulla të forta. ro. Po ku ke bythit më të japësh mua shpulla, unë të A ra ti me dha shpulla Drilon direkt me Hoxha. dacka të La, ra kështu. la, Po ti kështu la. piç ke vlla. Kështu jeti Drilon- se nuk është se e ke bërë herë të parë. ti. Ore Drilon Hoxha të ka shpullos, të ka shpullos Ti Drilon me Hoxha. shokët që ha buk, ti bën si i mirë edhe i ul, i del këtu i ul në për live. Edhe kur të rrajnë pasaj të qinë bythën në Ore, pit, po, ore mi po si leqa. byth shirë, si Ore, kurr. ngjë, ore ngjë sekond. O, po Tani sa, ku sa tërbou. që miu? Tani do të them vetëm një gjë edhe tërbou. S'ke Nuk të kam- autoritetu jo Allah. Ore, një sekond, nuk të kam fajin që ke lënë lekët. Ku i ke çuar lekët e TikTokut? 600.000 euro që Mua ke ma marrë. karin se ti si mua Ku i si, ke unë çuar? vërtet allergji jam Ku i pa ke çuar bukë. lekët? Ku i ke Si çuar? motrën flet e pa buk. Jo, Po jo, grada nuk je jote allergjiti s'jam. se je me Po nivel ti tallin 33. karin njerëzit, kozak. Nuk je Ue, allergjiti loko. se je me nivel 33. Ku i ke çuar 600.000 euro TikTokut që i ke marrë te Marina Bay? Në logo. Kush? Gup Marina, Bup Bay, Marina Bay, Marina Po Bay. ne më intrigant më ty të thashë gratë. U çmen, ha, kalojnë paranoja. E loko, thank you. o, bro. Na Kanë kënaqe. katër Pablo, do të shkruaj edhe një. E Le, iko, o, po, iko. a do Gjithë Klevis, pes. po le, burr, o Klevis, a do zemër. Fute Klevizin, fute, hajde o Kleviz. Hajde, Alo, Klevis, hajde. Klevis, o burr, alo, burr, Po mos e Kleviz ka ngacmo, ditëlinjën sot falja sot Ah. vajlesh. Ara se ka ditëlinjën falja sot, o Klevis. Një të, Edhe ata qenë fusim do pak këtë kozi. timin, o Fabio, rët. Edhe i qenë do kozi. Se ky timi ja, ja gjet telat, o timi ditit, Timin e komento ditit. pak. Ka hallin me futimin e ditit shërë shkë. Timi ditit ja gjen atë plus minusin. rët. Lene, burr, lene se më O Timo, hajde e komento o Timo. O e loko, faleminderit të kush. Nuk vjen maj Biçosqiu, jo, është Biçosqi e ka lënë o, o Fabio, po mirë më vllai. Gjenja, 600.000 euro. 600.000 euro TikToku, se kështu vjen ai. Po ti them këto gjëra vjen direkt live ai që t'japi argumenta. Ku i ka çuar o Fabio 600.000 euro që ka marrë? Çka ka bërë? Okej, kam Mos e marrë ka 3 milion pritur euro, i dole, kam vllai, qirë çka motrën, ke, i kam çka? prishur të gjitha. Unë i kam marrë 3 milion, ja kam qirë motrën edhe 6, po të mi japin edhe 6 do t'ja ushqi motrën. Gjenja rond me thika në dhomë. U do ta marr me të mira ja. Ja erdhi timi, erdhi timi. Po të timi, ku ku i ke çu, ku i ke çu lek ti timi? Ti timi, timi s'ka marrë gjë i shkreti. bro. Timi s'ka marrë gjë. Ku janë Ne, lek të bravo, timo? bravo. O Keshman. O Fabio, Jo, a tim. Fabio. Po vlla, ç'a bën? Silvi thot ka qi pidh o kozak. O Fabio, më vdekshin rëpt, informacioni saktë edhe monopatin e ka lënë peng. Më vdekshin rëpt. Info Qa sigur. është ajo? Monopat. vlla. Qa është ajo? Ai bicikletën e vogël me rrotat Nga ato vogla. bicikletat e vogla. Qa është rejtani? Qaj drikon ti Ore, shkoj unë te Marina Bay, o Fabio, më shikojnë ata bodyguardat ata atje. Edhe i shikojnë ata po qeshin, sa më pan mu të qesh të bo. E thash, më më qa po. Je i madh, e kupta që na përmend, na bën shaka kështu. Edhe Ai ke iki largu unë- klientat. Jo, Ai iki ke unë te largu shtëpia. klientat. Ik, ik, iki të dhoma të pi o Fabio të bo, e karin pillo etër. Tu në aty dalë të nesmen, më tha mua i ka ardhë Klevisi. I thash unë me qa erdhi? Erdhi me i monopat, tha, po shikonte këte ande, tha, po nuk shikonte ty. Po, I thash unë, a vjen me rob shtëpie, e pyeta, e pyeta bodyguardin për kokë familjes. I thash, O loko. a vjen Klevis Çela këtu? Më tha mu, o vlla, kur vjen, tha, vjen rrallë, po kur vjen, tha, vjen mbrapa orës 3 që s'ka njerëz, tha, është bosh. Po shumë qa thuar. Tani ndihmër tha në orën 2, 3 tha nuk ka njeri xhamxhim njeriu tha. A kupton është bosh kazinoja. Se dimër burr, kush do shkojmë në Vlorë? Po pra, Edhe se tha kanë i- lanë tje gjatë ditë, s'kanë lanë tje gjatë ditë, se do me kap jackpotin darkë. Qa intrigant, jo është ky kozaku, më me rosh. Po, Fute, po. fute pak o ti keshmani. ro. Nuk e, nuk është, rop, ka Po i, Fabia, amane se vesh me ty vjen, po këtu është duke dëgjuar ai burr. që t'ja she. Hajde o Atë- Kleviz. Po seriozisht e ke ti që se ke këtu atë, ta dhe Po e bani me mbyll live-in o shejtan, se ka qenë live. E bani me mbyll live-in. E bëna me mbyll live. bre. I kanë shku di komentu 57 57 të rëpun fare. Edhe e din ai, sa herë i komentoj për shtata Kozaku të fol për të. Ë, Ai pa ti ti djeg shumë më Fabio, se mos na rrute karin, dhe i thoshim 2-3 herë. Pa është budalla burë. Ai vete e provokon valla, që të rrim në atje. Ati ja ka ja keni gjetë pikat e dobta se e përmeni 57 të O vlla, thuaj Napoli, thuaj do iki deri në Napoli se do iki takoj shok në qytet. Po mos përmend valla, do thuaj do iki deri në Napoli se do takoj robin tim. Qa tipi je, më Thuj, me më. rosh. Por thuj vetëm për Napolin, do iki në Napoli takoj rob. Ky Pablo i ka gjysmë të faje, se ky Pablo ja kujtoj, ma intrigant që ky Pablo nuk ka intrigant. Edhe ky Rrofte. Pablo është i poshtër vërtet. Edhe ky Pablo e ka fiksim vlla, sa herë e sheh vlla. Ky është intrigant lushti. Mi grano dhe mu keq fara i Pablo, ro, vetëm komenton. Po, qa intriganti që Rënë një, rënë një klevisin ka shkon. Ta mam rrë një klevisin. Ore, e di që më tha i dit Pablo, hape lojën, tha rëp me atë, po miku ai. Ape se rëpt e shpis, tha, por të gjujnë 200.000 veta, tha kam me ta marrë lojën. Po, e kuptovi ai dhe erdhi, u bë xheloz se të fitoja unë lek. Edhe iku. Çfarë tipi je më këza. Po, jo, marrë kam. Klevis, jo Klevis, hajde o zemër, o shpirti vllajt, hajde mos. Hajde se të kërkon Fabio, vlla. Hajde se s'themi gjë për zotin, me rob shtëpi. Hajde më burr. Mirë, loku. A e se ka Po, po. ditëlindjen Kozaku sot. Atë kena datëlindjen e burr, sot që kena datëlindjen. Hajde se ka Hape ditëlindjen. hape shishe verë. Ta marr direkt. Hape shishe verë. Hajde o Klevis, hajde se të Hajde, Klevis, hajde. Unë e fus para në. Hajde Klevis. Mira do vim për ty. Kërkon timi ditën, Klevis. Hajde mos bje pre e këtyre. Nuk ja, nuk janë ba byllat ballafaqohet ai burr. Edhe do me hym Big Brother. Klevisi është, Klevisi është danoç, djalë është. Kam çoj fotën. Nga Lezha, vlla. Si ja kanë qenë i fotot Klevisit tani. Po Pablo, bëje share Klevisit, bëje. Këtu është la Klevis, po nuk O bje. Klevis, shikoje këtë foto, të përshëndes. Leja më burr. Shikoje. Napoli. Napoli Klevis. Qa shkërdhate që je? Napoli. Bë. Pa pagu 3 milion lekë ai miku për atë tarkë. Kush ta çoj Pablo? Ma çoj shok me romshi. Hajde o Klevis, hajde Ka e gjeti e bu Napoli. O, më qyra. vdek. Po, që i trikonte është kavë, më. O Eder, dukesh ma çoj Doni rë. Ë? Don Torba. Doni ka Audi, mos e ka bë Doni atë tarkë. Rob ta ke bë ti o Don atar. Po, a ke bluzën e Napolit veshu, kësaj? Ose kam të ke shtëpia, kam të shtëpia tjetër. Do ta kisha veshur. E, o kësaj, që ka ndodhur me Napoli? Ka, ka lënë me diskë bina Napoli, e ka lënë Napoli. Po për herë e ndjek Napolin, e X. Këte, Për shembull, le këtë javë, për shembull, e ve këtë javë Napolin X. E ndjek javës tjetër i ve 200x. E ndjek prap, i ve 400x. E ndjek prap 800x. Derisa fundoset edhe fillon e shan nëpër S'del TikTok. asnjë X aty ku e lë. S'del asnjë X edhe E, vetëm këta lotët nuk luajnë shumë me, me i ndjek. Lesh le me rëp shtëpi, po i ndoqe. Ma O mirë vlla, luaj me Klevisi ka Amerikë. faqe llotosh në telefon. e di unë. Ja ka dhënë një çun Amerikë, Vlorë aty. ja kot. Jo, më ka marrë informacion që ka kështu kompjuter lu në telefon. Los to shtatat, i ka fiksim, shtatat librat, asnjë lojë tjetër. Qa intrigant është si jeni të dy më me rëp shpi. Bo, bo, o ti po ti hyne për mbështetje karakteri, ha, Jo, qa i keq keq. man, rëp, unë unë jam abit. Aman o Fabio fute era tek Klevisi në burr. Rëp që ja Po, qova Klevis, për nuk hajde, vjen. vlla. O Klevis, do, hajde, o do, biçozi, zemër, hajde. Hajde, o burr. Klevis. Hajde burr, hajde më plasi trapi që a thojnë mileti, hajde se ne dum gjithë. Ja ka frikë timin e ditit ai, nuk sa është po pa Kush e timin ka e ditit. frikë, Ma se rëp ka shtëpia frikë. ka të merr. Veç me këtë syla. Rrësë se ka frikë. Hajde, o Po me Klevis. rëp shtëpia ka frikë. Po thyt vipra nëse se ka frikë. Hajde se ka të ligjën Kozaku. Në qoftë se ka, Hajde, po Fabio, veç- në qoftë se ai është burr, thyt vit hy live. Po s'është po, burr ai, është frikacak. Ka E vend pelajmin. O Pablo. Man. O, si shavuri Pablo. Foton e Napolit, më vdek familja. Po të profili. O Pablo, je djali më i keq po e ndrove këtë foto. Rob të shtëpisë. Shejtani është ky Pablo. Napoli, Shikoj, vlla. shikoj. Ma fshatar, ma fshatar i lushnjes, ma i O keq keq man. nuk ka. O keq man. E, tim. A ke pagu në herë në i femër, o vlla, 2500 euro, vlla, mrena të përgjithsore. Që me i bë? 1500 euro. Po, E ka, e ka paguar Klevis Çela vllai, me rob shtëpisë. Levis që ka pagu Jo, ka rëp të informacioni shtëpis sa. kur para E di dhe unë s'kam këtë o pagu Timo, e femër. di dhe unë këtë info, info. Po mos ja thyj emrin asaj gocës aty mos e njifet ajo goca dhe i bëu dëm. Jo, rob, se gjynah, po kazak, par zotin. Po s'ja vlen o burr. Te vis Shela 2500 euro për të qirë një brim pjellin. E mirë, e mirë pas ka kënë me 2500 euro. E mirë, e mirë, e mirë. Jo, më se ja që mirë. Ti amotës ka pagujt 2500 euro, i ka pagujt. I ka pagujt ai, ka pagujt i ka qenë. Është, o Fabio, është kavaler ai me femra atë. Kavaler. Sha tipa që janë më hedër, ku ja di. Ti, si është ajo, unë un vëlla deri dhe o motrën deri te 500 gjatë më. O vëlla, unë po them ai qi motrën, ka për detyrë Fabio të marrë lek me fajte. 500 i 10 që bakshish. Dhe nuk i llogarit. Bravo, deri aty te 500 gjë, të pa vllai për tutje. Unë po them Klevis Shela. O Klevis, hajde futu live këtu dhe në qoftë se je burrë pranoje që nuk është e vërtetë. Kjo që them unë edhe timi. Hajde. 2500 euro. I kam ne, i kam kompletoj gocës su i shpin komplet o vlla me sobe, me lavatriçe. Po kuj ka çu lekën më Fabio ka marrë 600.000 euro. Me ndrim pllakash banjës o vllai. Me gjakuzi, e boni gocën me gjakuzi, o vlla, thjesht që një di nallë. Kush është kjo, më vlla? Nuk e themi do them. Ka kavalier që nga zoti Qela? Po se thuja, gëstak. Jo, jo, zoti, po se thuja, se më gela atë. Jo, jo, se them. E them unë edhe s'ma thuni mua çuna. O Fabio, unë po të them ai është lemeri, o vlla. Pa e, këtu e kemi më vdek familja tu pa, është tu hëngër vetën me dhamë atje në shtëpi. Tu është tu, Klevis vllai deri te 500. Jo, jo, po jo, jo, Lali, rri e qetë se nuk thotë, më shkruajti në WhatsApp po kozaka. Rri e qetë Lali se s'përmenim emër, jo. Rri e qetë. O Klevis, hajde më live jerë, më, pse s'ta ma bytha të gjithë, ballafaqohesh me ne. O Klevis, shko, hajde ta kapi, t'i mojmë lekët prapë. Thot, thot e loko, ku, kush është kjo t'ja morim ne 2500 erëshit? Klevis Shela dha nuk ka lënë bixhoz dhe nuk ka lënë gara me qenë pa lënë lesh të karit. E nasa, azë, kurva. Gara me qenë është i fiksuar shumë. Kishte lënë njëri 22.000 euro. Vetëm gara me qenë. Ja pa të mbyllur qenin nga bazë Fabio si janë nxorën një ja qinë motrën qenin. Ju televizor një E di si do jetë bërë ai tani o Fabio, nuk e ke ide. Vetëm unë e di se si mund të jetë bërë ai. Ashtu o ke shikoj po. Po, për këtu është. E kam pa shaka që është. Hajde, o Klevis, hajde, qipsha motrën. Hajde live, o pis, hajde. Njësh, dysh, e dysh, njësh, para, mrapa. Jo, Ja, jam çu live, po s'na pranon. Po pse se pranon? Me rob spi, hajde se për kokë familjes po erdhe s'kena me të ngacmu. Dhe jo kozak se ka hallet e veta tjetër, o vllai, po lema se ka. Po po po, po loze bixhoz, halle do kesh o vllai. Po lu nga halli tjetër, vllai, ai s'ka pas pi cigare. O kozak, po imagjino me kon me te më të nxe. Uel parubi. Po me E, kon mirë me e ka timi me rob spi, ai, ai dikur nuk u nxefte burr. S'pite cigare, s'pite alkool, tani ka fillu alkoolin e cigaren, llogarite pak. Diçka E, nuk po po- shkon. Po me qenë zoti Klevis Çela me ty mu të nxe kështu me të ra grush me të thy dhëmbë në Po çunë. s'ka zemra ai më burr, është Po si frika gjuhë tak. do do kesh. Nuk ka- do të der të fytyrë. Ka zemra ajo vlla, ai është shumë kot, unë TikTok bën gam gam vlla. Po ta kapësh Jo, fillon më e po qan. s'arrit do dhe, jo kozak, s'arrit. Po është edhe i shkurtër o burr, është shumë i shkurtër. Është i dashur Klevisi që live. Është i shkurtër shumë o vlla. Qerri vogël o burr. Ikën truri po ti thua është qerri. O Timo, edhe pikën e dobët e ka edhe po ti thua është qerr, ikën truri. Qerr, po vlla, ja te e ka. Po ti thua ikën qerr. Çmenet e. Qa Po jeni ish ju po si dy, emër me thënë drejtë, kozak me me pa me vend. Qerr nuk ka emri keq, ro, pse kanë emra çuna gangsterra emrin Qerri. Jo, Po ky është qerr, a kupton qerr, qerr paketash. O bo bo la 5-7, la 5-7. E kanë bo kështu foto la 5-7. O ça i kanë bërë aty, o, vlla. Do t'ju fusin plot Klevisi kur t'i shkoni te live i Klevisit, Pablo Sporit. Klevisi, o vlla, tani. Ne ma nuk Klevisin e atë më Po vlla, e mushin qati vetëm 5-7, e qa kanë bo? Ku di unë o bruti. O çuna, hajdeni të gjithë tu, vetëm veni foto. O çuna, hajde më komentoni të gjithë juve edhe, edhe veni foto profili të gjithë Napolin, o vlla.